Lënitat për shëndes, bëhet fjalë për shumë 100.000 euro që ishin të fshehura tek pjesa e tavanit të autobusit. Si ka rënë gjurmët e këtyre parave policia? Ka pasur indicie më herët? Si bëra të përshëndes, pikërisht 100.000 euro janë sekuestruar para ditën e sotme në portin detar të Durrësit, konkretisht në pikën kufitare të këtij porti, ku një person është arrestuar, bëhet fjalë për 37 vjeçarin drejtpërdrejtësin e shtetasin Elson Brolle, i cili nuk ka deklaruar në pikën kufitare shumën për 100.000 euro të cilat i kishte fshehur në tavanin e autobusit me të cilin ai udhëtonte. Policia Durrësit ka patur informacione në pas për një se ka patur dyshime për një kalim paliqim të parave në pikën kufitare të padeklaruara dhe ka ushtruar një kontroll pikërisht në linjën e parë të kontrollit këtu në pikën kufitare. Më pas e kanë kaluar edhe në pikën e dytë të kontrollit atje ku kanë arritur të zbulojnë 8 pako të cilat në pronësitë e tyre mbanin kartë moneda euro të cilat në total pas numërimit rezultuan se ishin 99.700 euro të cilat 37 vjeçari i kishte transportuar nga Italia në drejtim të Shqipërisë. Burime nga policia e Durrësit e cila tashmë së bashku me prokurorinë dhe me transportën e cila është instaluar prej disa vitesh tashmë në portin detar të Durrësit po punojnë për të mësuar burimin e këtyre parave të cilat të dyshohet të vinë nga grupe kriminale të cilat të punojnë në shtetin italian dhe më pas i sjellin ato në Shqipëri ose kanë dërguar një safik të vlerëshme lëndën narkotike në Itali dhe ata kanë dërguar në drejtim të Shqipërisë pagesën për të lënë narkotike. Leonida, këto detaje do të sqarojë policia gjatë ditëve të vazhdimit. Po, kur thua ka pasur dyshime policia, nga i kanë lindur këto dyshime që në këtë autobus ka pasur para? Kanë arritur të sigurojnë informacione si borën në rrugë operative me agjentët e tyre të cilët operojnë jo vetëm në pikën kufitare, por edhe në terren në pjesë të territorit të Durrësit. Pasi edhe personi i cili është arrestuar 37 vjeçari Elson Rodhe është një qytetar dhe banues në qytetin Bregetar të Durrësit. Prandaj edhe policia ka patur informacione, ndonëse jo të konfirmuara zyrtarisht, por ka patur dyshime që ky person po transportonte lira monetare nga Italia në drejtim të Shqipërisë. Sipas të burimeve nga policia, kjo nuk është hera e parë, sipas kundrit që ky person transporton lira monetare nga Italia në drejtim të vendit tonë. Po ai vetë çfarë ka deklaruar në polici, 37 vjeçari që ka qenë te drejtuesi i autobusit? Ka pranuar që në autobus ndodheshin një sasi e konsiderueshme dhe është monetare në euro, rreth 100.000 euro, por nuk ka dhënë detaje si bora se nga i ka marrë këto para. Në përgjithësi kështu ndodh. Dhe nuk është era parë që në portin detar të Durrësit, në pikën kufitare të portit të Durrësit të sekuestrohen shumë të mëdha parash, por asnjëherë drejtuesit ose ato procedurat e tyre të momentit nuk kanë dhënë detaje për të shtrirë hetimin në fe tek personat të cilët janë vërtet përgjegjës ose janë personat të cilët disponojnë për shumë nga parash. Po ndërko policia në kuadrë të hetimeve të saj, ka indicje që edhe mund të kemi për këtë çështje nesër pas nesër personat të tjerë të përfshirë dhe të arrestuar? Për këtë po punohet edhe me policinë italiane, me qëllim që të zbulohet se nga kanë ardhur, nga kanë ngashtur burimin e këtyre parave që nga të dhënat e para dyshohet që vijnë nga grupe kriminale të cilat të ushtrojnë aktivitetin e tyre të paligjshëm për te Adriatikut, pra në Itali, por ende nuk kanë rënë gjurmë dhe personave të cilët vërtet dispononin me rreth të parave kanë dërguar nëpërmjet 37 vjeçarit në Shqipëri për të vinëri personave të tjerë. Por kjo është edhe pjesa që unë gjithmonë më shohë si bora, por asnjë nuk arrije që të lihet deri tek personi i cili do të marrë këtë parë dhe më pas do të ketë mundësi policia që të tashtrihet hetimin më gjerë, qoftë në Shqipëri, qoftë në Itali. Leonida, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.